Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Pas një informatë të raportuar në stacionin policor Ndrenas nga një ankus, se një veturë e dyshuar me tabela Shqipërisë ka lëviz në fshatin Llaposhnik. Në një sitje jetimeve kemi angazhuar policë dhe kemi shku në vendin e ngjarjes. Atje kemi takuar veturën e dyshuar dhe kemi shoqëruar së bashku 4 persona në stacion policor Ndrenas. Andrej. Hensi që të dyshuarit i morëm nga stacioni policor Ndrenas dhe i dërgojmë në gjykatën themelore në Prishtinë. Gjatë një pune intenzive që kemi zhvilluar, një sitje hetime në bashkëpunim edhe me hetimet rajonale, dyshohet se një person, shtetasi i Kosovës i cili përkohësisht jeton në Angli, i ka porositur këta 4 persona që ta kryejnë një vrasje në fshatin Llaposhnik. Kemi kontaktuar prokurorin me urdhën e tij. Personat e dyshuar jemi duke i përcjellë në Prishtinë së bashku me njësitin për agent të shtetit. Ta sherdhëm para gjykatës dhe personat e dyshuar jemi ka i dërgojnë para gjykatës. Lidhëm me rastin të 4 personat e dyshuar me vendim të gjykatës dërgohen në qendër e paraburgimit. Tani së bashku me njësitin për krahas jemi duke i dërguar në qendër e paraburgimit.
dyshorit i kena sjellë në burgun e Dobrovës dhe jem duke i dorëzuar bashkë me Ministrinë e Kundërkasë.